Ish deputeti Halit Valteri ka qenë sërish sot në SPA ku ka depozituar prova të reja kundër ish presidentit Ilir Meta, po se për çfarë bëhet fjalë, çfarë kanë qenë ato, do të lidhemi tani me gazetarin ton Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Për çfarë ishte sot Halit Valteri në SPA? Përshëndetje Smeralda, ne në fakt nuk kemi padur njoftim që zoti Valteri do të paraqitej pranë prokurorisë posaçme. Megjithatë, kur e kemi parë, kemi pyetur se për çfarë u paraqit, ai mbante me vete një zarf ku na ka bërë me dije se është paraqitur pranë prokurorisë posaçme për të dorëzuar disa prova, materiale të tjera shkresore lidhur me dy kallëzime që në fakt zoti Valteri ka depozituar në SPAK për ish-presidentin Ilir Meta, të cilin e ka akuzuar për korrupsion lidhur me lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mati nuk ka akuzuar në një prej kallëzimeve vetëm zotin Ilir Meta, por edhe ish funksionar të lartë televizjes socialiste për integrim. Nga ana tjetër, zoti Valteri na bëri gjithashtu me dije se ai është thirrur më herët nga SPAK për të dhënë shpjegime lidhur me këto dy kallëzime dhe na konfirmoi se është në pritje edhe të një thirrje tjetër për të sqaruar prokurorët e SPAK-ut që po zhvillojnë tashmë hetimin lidhur me këto kallëzime dhe kanë regjistruar një procedim penal me dyshimet për korrupsion. Pra zoti Valteri është shprehur se është i gatshëm të paraqitet sërish pranë prokurorisë posaçme dhe të sqarojë të gjitha momentet ku ai ka renditur në dy kallëzimet që janë depozituar. Nga ana tjetër, zoti Valteri gjithashtu tha se shqiptarët presin dhe shumë shpejt brenda në qeli do të jetë një ish zyrtar i lartë, pra lidhur me këto kallëzime.